Pavarësisht se vëmendje medjave po nis të zbehet, Ervis Martinajt vijon të jetë i zhdukur dhe të mos kemi asnjë informacion zyrtar mbi fatin e tij. Policia nga ana e vet vijon punën për të rënë në gjurmët e biznesmenit të lojrave të fatit dhe një prej personave me fuqinë më të madhe në botën e errët të krimit. Së fundmi, raportohet se policia e Lezhës, për llogaritë asaj të kurbinit, ka marrë në pyetje Vëllezërit Avdylaj, për të cilët hetuesit kanë indicie se janë të përfshirë në zhdukjen e Martinajt. Të pyetur në lidhje me lëvizjet e tyre, vëllezërit Jasim dhe Astrit Avdylaj e kanë lënë topin në anën e policisë, duke u mbështetur te fakti që ata ndodhen në arrest shtëpie, teksa më herët është kontrolluar edhe banesa e tyre me vendim gjykate. Ne jemi në arrest shtëpie. Çka do të thotë se jemi gjatë gjithë kohës të monitoruar nga policia? Janë shprehur ata, duke dhënë një përgjigje që nuk I lë vend për shumë manovra hetuesve.